Edhe dio, para se të vinë, ky është momenti që unë me Lulin, me DJ Cherry, me Sofin dhe me gjithë dynjan, me publikun këtu, ne digim tani urgjent të bëjmë një xhiro, Edhe dio, sa është ora? Ah, ky është momenti. Do ikim Edhe dio urgjent, do bëjmë një xhiro në Brunes. Besoj e morët vesh nami të Brunes. Ai shumë nami sa gjithë Sofia, nuk duroj do të më Sofia ime, ej. Sofia e papar. Nuk duroj do të më dhe këtë javë shkoj të shikon të mobiljet, mobiljet në Brunes. I kishte ik trurim, tha para emisionit. Më ka gjithë belaja tani, se është e fiksuar o blen mobilje në Brunes, o s'ka. Dhe nuk ka faj në Brunes, përveç Sofis të gjithiu mund të gjeni gjithë shka, Shato Dax Kaligaris. I loft Kolombini Kaza, që janë markat më prestigjioze italiane, mobilje zyra shkopshti dhe jo vetëm. Në Brunes, i gjeni gjitha me cilësi dhe stil. Gjen pajisje, palestre, hidrosanitare, plaka, parkete nga më të fundit. Ej. Sofia i mori me radhë të gjitha, po të gjitha dyqanet e Brunes. Ej. E nisi me atë të radhë televizionin shqiptar që është mbrapa. Ke parasysh në katë dytë. Vazhdoj me autostradën Tiranë Durrës, shkoj deri në Lezhë Sofia. I rakte nga Durrësi Sofia. E pastaj vati në Vlorë dhe në Sarandë Sofia. Bë. Si me ndoni ju, gjeti ku do të njëta të gjera Sofia? Jo, sepse gama e zgjedhjes të Brunes është kaq e gjerë sa produktet janë pothuajse unike. U mendove se Sofia do më kërkon të ngritje roke, por jo. Brunes tani ofron deri 80% ulje për gjitha kategorit e produkteve. Duke u dhënë mundësin të gjithë të kenë një shpit mobiluar me Brunes, sepse Sofia e di mirë që për të jetuar bukur, ej, është vetëm Brunes. A Sofi? Të vinë ardori, të vinë e pak me bazën.